Kjo është në kundërshtim edhe me traditën shqiptare. Kjo është në kundërshtim edhe me kanunin e lek dogazhinit. Edhe hasmi kur të vjen para shtëpisë i thu bojro mirë se erdhe edhe i qet me hongër. Sot temë kryesore është vizita e kriministit shqiptar në Kosovë, për cilën sipas gjithë gjasave nuk do të ketë për herë të parë një takim me kryeministin e Shqipërisë dhe të Kosovës, dhe kjo për shkak të refuzimit që i ka bërë zotëri Kurti. Cili është qëndrimi juaj për këtë qëndrim të kryeministit të Kosovës? Për kryeministin Kurti është një inatgji i papërmirësueshëm. Kjo është, do të thotë, e parësueshme si çësje. Është një not fëmijëror i tij. Po është kompleksi inferioritetit ndaj kryeministit Rama, besoj unë. Është e turpshme, është e parësueshme, është e pakuptim me refuzu njërën shpitone. Shikoni, dyrët e Kosovës janë shumë më mëdha se dyrët e vogla të Albin Kurtit, dhe ato dyrë janë të hapura për kryeministin e Shqipërisë çdo herë, në çdo moment. Ne jemi mirënjohës për këtë angazhimet që ai bën si kryeministër i Shqipërisë në të mirën e Kosovës. Andaj, zoti Rama, mirë se vjen Kosovë. Por kjo s'flet për Romën, kjo flet për Kurtin, kjo flet për vogëlsinë e Albin Kurtit. Kjo është në kundërshtim edhe me traditën shqiptare. Kjo është në kundërshtim edhe me kanunin e lek dogazhinit. Kjo është në kundërshtim edhe me etiketën diplomatike. Kjo është në kundërshtim edhe me mirësjelljen diplomatike. Kjo është në kundërshtim me çfarë do rregulle normale të bontonit të mirësjelljes, sepse nuk mundesh më i thonë ti vllaut as mikut, mos më hajde në shtëpi. As armikut s'mund është me thonë mësë majtë në shpi. Në traditën shqiptare, edhe me kanunin e lek dugazhinit, edhe hasmi kur të vjenë para shpis, i thu bojro mirë se erdhe edhe i qetë me hongër. E Albin Kurti, që në ka rajt, e në ka lodh, e në ka mashtru, jo neve, po votus të ti, bile një 10 vjetë, të thonë që këme bo bashkimin esh me Kosovës me Shqipni. Me dollë sëtë, me thonë, nuk e takoj kryeministin e Shqipërisë, realisht flet për karakterin e tij mashtrues dhe karakterin e tij fëmijëror e inatgj. Nuk është bërë ditur nëse do të ketë një takim zoti Rama me juve dhe me lider të tjerë opozitorë. Mund të presim një takim të tillë? Zoti Rama, sa herë vjen Kosovë është i mirë se ardhur. Partinë Demokratike të Kosovës derën hapur e ka pasur dhe ka më pas gjithmonë e kanë pasur kryeministrat para tij edhe kushdo tjetër që është në pozicionin zyrtar në Shqipëri pavarësisht. Kështu që unë besoj që ne do të kemi rast me u pa ose me u dëgju, edhe me shkëmby komunikim, edhe gjatë soj vizite, cilën e ka shumë të shkurt, sepse nga agenda cilën e kam pa, ka një tur diplomatik rajonal, që ndërlidhet me fazën e ardhshme të procesit Berlinit, e që është lajmë i mirë edhe për Kosovën. Ne shumica këtu kemi qenë dakordum në kundërshtimin e Balkanit hapur, edhe kemi preferu që me urinxhall edhe me fuqizu procesi Berlinit. Tash, në momentin kur një gjë e tillë po ndodh në leadershipin e Edi Ramës, me pas këtë qasje refuzuese prej kryeministit të Kosovës, është për te i fëmijërorë realisht.